Përshëndetje, miq të dashur. Kjo video, miq, shkon special për juve, sepse kom nevoj për subscribe. Ju kisha lut, kush ka mundësi me ma bo subscribe, sepse kanalin tjetër më kam bo shumë, ju në anku shumë në YouTube, më kam bo shumë ankesa, edhe ka mundësi që unë më mbyll. Kështu ju më detyru për me hap një tjetër me emrin Diaspora Flet. Kështu që, miq të dashur, kush ka mundësi, prapë po thom, me bo subscribe, ja di shumë për faleminderit. Juve s'i kushton kurgjë, gratis është, mu më kry një punë, sepse më vy 1000 copa. E kom qelë që një javë ditë, veç 4 vetjen i kanë bo subscribe, do më thonë. Kështu që i kisha lut nga zemra, nga shpirti, kush ka mundësi me bo subscribe, ja di shumë për faleminderit. Zoti rujt, miq, mirë pafshëm, video radhës. Respekt.